Shishtaveci, një prej zonave me natyrë më të bukur të Kuksit dhe jo vetëm, ka filluar të shkretohet. Mikpritësit më të shumë në dyert e shtëpive të moshme janë disa kyçe të mëdha që kanë filluar të ndryshken. Banorët e mbetur thonë se shumica e të rinjve kanë lënë fshatin, këtë herë jo për t'u drejtuar qytetit, por rrugëve të Evropës. Më të moshuarit thonë shifër të parafërt, të paktën 100 shtëpi, ku nuk del më tymi o gjakut. Kena edhe frikë se të në këthejmë, po s'kena këtu që bëjmë. S'kena që me bëjmë këtu, prodhimi është pashitëm, betëm ato patate kena këtu shqitave, që kena? Sa banorë, sa familje? Lot janë orti, që ato pretendojnë gjithë me ikë. Një 30 familje kanë ikë. Më thua më shumë, po 30 kanë ikë. Po të rinjë? Edhe të rinjë, po gjithë të rinjë kanë ikë. Tu kanë betë vetëm pleshtë. Ka largime, po nuk mujnë me depërtu për një arsi, se s'lëvizin do të me bo pashaportat, fmit, njës, për arsi të rrugës, me bo pashaportat në rrethin e Kuksit. Jam nga fshati Gjafere, banojnë turaj. Kërkojmë nga shtetit në apet rrugë ardjënsisht. Për një arsije se fëmit e njerës që du me bo pashaportat për të larguen në migrim, nuk lëvizin ndot se nuk ka rrugë makine. Imi izolu, një patate që kemi prodhu së shitet, një gjonë s'ka kush s'na bemra pa kërkojmë të largona. Ka pas, po nga fshati në janë punë matë pakta me një fjallë. 5-6 familje mund të në shkuë, hajde ma tepe po të mund të edhe 7. Po kanë shkuë shtu familjarisht, jo me persona të veçumë. Nga këtu janë largu të paktën një 17 familje. Ta farsisht në Gjermani të paktën 140 veta ka likë. Gjithë banorët, fshati ka qenë mbi 350 shpi, s'ka ngella sas 90 shpi. Ka likë krejtë. Se që tojë të dhëtë, ke nuk jetojët, nuk jetojët pun jo, patate në kanë gjellë, që me të tanë, dero kajtë. Ike masive, eksot i paparë, vetëm nga ekonomia, jo se ka nëjë problemet dhe, po duhet me i kre, edhe duhet të ike, bërë e si i pleqë, me ikë, se sritë këtu më. Nëzënësit e shkollës e mesme në komunën Shishtavec, rëfenë si shdo ditë bankat e klasës braktisen nga bashkë moshatarët, të cilët me prindrit, por edhe vetëm, i drejtohen emigracionit. Në rreth 170 nëzënës të njëtë. Ma herë e ca ka qenë? Ka qenë rreth 270. Për shkak të emigrimit të fëmijëve drejt vendeve të huaja, ja shtetit për një jetë më të mirë. Po, ka shumë familje. Sa mund të jetë? Rreth 50 familje. Gjermani. 7 vjeta mund të ketë, 7 nëzënës. Në klasën, të jesën tënde? Në klasën tim. Po në shkollë, shumë përgjithësi në shkollë? Zdim. Sa mund të keni? Ka shumë. 50 e shumë, ja. Ikin nga popunësia. Largimet masive i pohon dhe vetë krye komunari Vila Manela, që shtonë se do kryohet një plage madhe sociale në Shishtavec me rikthimet azilandëve prej shtetit Gjerman, pasi shumë banor kanë shitur shtëpit, baktit dhe pronat për të ikur përfundimisht. Numri banorëve të larguar është rreth 250, kryesisht drejt Gjermanisë. Ky fenomen po ndodh. Arsyet kryesore të largimit të banorëve, për mendimin tonë, janë kushtet ekonomike mjaft të vështira. Ndërkohë, alarmi jepet edhe në qarkun e Gjirokastrës. Kryesisht familjar, të shtresave të ndryshme, sidomos nga janari dhe këtej, ka patur shumë kërkesa. Pavarësisht sepse ka qenë e pamundur kërkesa e tyre të qëndrimit, shumicës prej tyre, por kërkesa ka qenë e madhe. Fluksi ka qenë i madh Gjermania, sepse vendet e tjera kanë qenë më pak të disponueshme për të pranuar emigracionin nga ana e Shqipërisë. Itinerari azil kërkuesve që janë nisur nga Kuksi lidhet me linjën Kukës-Prizren, Shkup-Beograd, Vojvodin, Hungari-Gjermani. Udhtimi i cili kryhet nga linja tokësore me autobus që zgjat rreth 36 orë, ndërsa udhtimi i banorëve të jugut bëhet kryesisht përmes linjave detare ose ajrore.